Shqiptarët janë Taliban perëndimor. Çfarë do të thotë kjo? Ne jemi me aleancën transatlantike deri në fund. Çfarë do të jetë? E me qëra fjala këtu dua ta nis, sepse dje pata nderin të merja pjesë në një ceremoni shumë të bukur në Gjermani, ku u nderua Mario Draghi me çmimin Charlemagne. Ai mbajti një fjalë që më bëri të mendoja që kishin kaluar 2 vjet që nga raporti i tij për Evropën. Dhe ndërkohë fjala pak a shumë thellohej në të njëjtën gjë, ajo çfarë ka ndodhur kur bëhet fjalë për të vepruar nuk është shumë, dhe kjo është baza e shqetësimit kryesor nëse flasim për shqetësime. Nuk dua të provokoj askënd këtu, por jam shumë i tunduar të heq jo një paralele, por të bëj piknisje ish bashkimin sovjetik, kur vjen fjala se si gjërat kuptohen apo perceptohen në një mënyrë apo në një tjetër, por ndërkohë nuk trajtohen. Kjo është tunduese jo sepse Europa mund të bëhet bashkimi sovjetik, por është tunduese sepse ka një pyetje themelore që kërkon përgjigje. A mundet Europa në kushte të caktuara të lejoj imperativat e mbrojtjes, ankthjen gjeopolitik dhe përgjigjet e fragmentarizuara për të krijuar një mungesë afatgjat ekuilibri midis ambicieve të sigurisë dhe atë që unë e quaj qëndresa e civilizimit. Çka me fjalë të tjera do të thotë se po përballemi me rrezikun që barra e sigurisë të shtrembërojë përparësitë ekonomike. Inferioriteti i perceptuar strategjik të shkaktojë një mbireagim